Qytetarët e Durrësit pritet të përballen së shpejti me rritjen e taksës së pastrimit. Në datën 4 gusht, Këshilli Bashkiak miratoi fondin e ndihmës financiare të akorduar nga qeveria për menaxhimin e mbetjeve urbane me vlerë 30 milion euro. Ndërkohë, Bashkia ka parashikuar që të shpenzojë nga ana e saj edhe 4.6 miliard lekë të tjera ose rreth 4 milion euro për procesin e depozitimit të mbetjeve. Projekti i emergjencës parashikon gjithashtu ngritjen e një pike transferimi të mbetjeve në të cilën do të bëhet ndarja sipas llojit përpara se të dorëzohen në landfillin e Sharrës, ndërsa kosto përkatëse është e panjohur. Në vendimin e datës 30 korrik, qeveria vendosi alokimin e fondit 30 milion euro me kushtin që gjatë periudhës 2022-2030 shuma e mbështetjes financiare të negociohet çdo vit fiskal gjatë hartimit të buxhetit vjetor dhe atij afatmesëm ndërmjet Këshillit të Ministrave dhe Bashkisë së Durrësit. Kjo nuk kupton se në rast se Bashkia e Qytetit Bregdetar do të sigurojë më shumë të ardhurat nga taksat lokale, ato do të shkojnë për pagesën e koncesionarit të Sharrës, duke ulur shpenzimet qeveritare për menaxhimin e mbetjeve të Durrësit. Aktualisht, Bashkia është në vështirësi financiare, veçanërisht pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 dhe pezullimit të aktivitetit ekonomik për shkak të COVID-19. Në këto kushte, zgjidhja e vetme mbetet rritja e taksave për qytetarët e Bashkisë së Dytë për ngarancia në vend, por ndër më të pafuqishmet për sa i përket vendimarrjes, ajsa aktualisht drejtohet nga nënkryetarja e institucionit.